Çakalli o çuna, çakalli i Vlorës. Çakalli i Myzeqes. Te Arjan, te Arjan Çani kam dëgjuar një që ka Hape atë intervistën ku është Arjan Çani, tallemi çik karin. Okej, po. Ja ka thënë Arjan Çani atë i pari. Çakalli i Vlorës i thotë, ore ça çakalli i thotë. I thotë ajo se thuj se ç'i thotë. Mirë. Hape ta shohim më. Më bëri mute Klevisi, më bën mua këtë jo. Okej. Erdhi çakalli i Vlorës në studio. Gjithë bën Londër. Gjithë bën Londër. Ik dhe me gomone. Unë për veten time s'iki dot me gomone. Ke frikë? Po si unë kam në lagje, kam skafisa kartera, më dheshin gjithë dhe s'iki. Se zemër, si e bën. Gjithë bën Londër. Ah, si Ishe 12 vjeç, Qa keni, do në kopace? ishe 12 vjeç që punoj në diskot më mëdha verore. Më jojnë të gjithë tha që thoni ju janë vipa. Unë jam njeriu thjesht, jetoj në lagjen Çone të Vlorës. Kam vite në rrjete sociale. Më je i madh edhe i vogël. Por e kam 4 vjet që vete te dera Top Channel dhe kam ëndër të vete te Big Brother Albania. Por e kam këtë video. Kush ka mundësi që e shkon këtë video të ajrit, më suportoj o që ta marri vesh ata të mëdhenj që drejtojnë emisionin. Që dua të vi aty, s'po gjej një zgjidhje. A o ta marri vesh dhe Albana Osmani, Albana Osmani. Mo merr mua. Merr. E ta shkoj me kush ka më shumë influencë. Influencë. Jam i skeduar si fytyrë, më jojnë gjithë. Jam i skeduar. Respekte për gjithë ju që më ndiqni, ju rujt Zoti, mik, shok, shoqe, pa të bota, pa të bota. Respekte pa fund, atë se se vetë shqipet kudo që janë, në botë për Evropë. Respekte. O, na i na i gjë, vlla, na i mik, na i shok, o, bu. Qa keni, do në kopace? E, hap atë kur ja fut me shpull ajo, vlla. Po mino po dikture. Ai çuni që ja fut me shpull Klevisit. S'kam pas kohë çfarë mësoj. Na jetë si. Ky Drilon Hoxha e gjur me shpull. Po si ky dhe do të mbushi unë, si ku japim karamele, në. Ore ti kastraves, ku ta ngre zërin? Kastraves. Ha? Ore mirë ka, pse vërtet jo vlla? Po lule. Ja futi shpull. Lëmë për një donë. Prit. Sa let ka? Po 470.000 lekë. Mirë ka, pse se jep të quni? Po s'ka më lek. Ç'a di jap shpirtit? A jeti ta shumë pita. Luftova, dështova, gabova, mësova, të gjitha i provova, por asnjë nuk gëzova, sepse te Zoti gjithmonë besova. Unë lidhje, të gjithë shaharo. Moj që ja. Se jam djalë nga Vlora, moj të vesh me flori. Po e kam mbyllur. Një mbrëma të gjithëve, çuna, burra, goca, gra, mik, shok, shoqe, patriota, patriote, lopë. Dino. Lopë, ju shive kudo që jeni për botë, për Evropë. E marrë sot tre vesh. E ju ndihmon Zoti familjet se po frynë dhe çikja. Edhe ma ndihmon dhe mua Zoti familjen, respekt. Hape atë o Zot, Ani, ri se Zot. jam djalë nga Vlora, Klevis Çela, e keni në YouTube. Live këtu. Sa dini ju për Vlorën, o që kam. E, tregoj atë. O Zot, që atyre na ke dhënë, o Zot. O Zot, të rujt Zoti, o Zot. E munda që është e mua tani që po filmon, Zot. O Zot, që na... Ore, kjo është karpi apo qa, nuk i shikon video qa thot. Hape një, hape. O Zot, që na atyre na ke dhënë, o Zoti, Zot. O Zot, të rujt Zoti, o Zot. Ka kjo fare. I dhe munda që është me mua tani që po filmon, Zot. Kosova, erdhi Behari. Qe valla që po. Qe valla që po. Prej gjeme me Kosova, gjithmonë. Çuna pa zero direkt, po iqe. Po. O, te, do të qi grua! Rëzova, re, pirë, nga gani. O vlla, nuk e di do e thënë. Një është problemi, sepse shumica prej jush mendojnë që kam disa jetë dhe pastaj ju duket Është çudi. fenomenal. Është i mirë, është i mirë për tallë karin e kemi. Çfarë le kena njerëzit? Çani Është fare vlla me rrë. Po, po kur u martua në emisioni ai. Po, Kur do? Si gjallë e gësi gësi tekja. U martua. ore. ma ço pak atë vitin ta ustor në Instagram. Kë, si të bashkë. Do më do ta çoj. Okej, Kozak. Ma ço në TikTok. Ma se ka pa njeri këtë Kozak, se s'është bërë virale. Jo është perlo Kozak. Klevisi, duar trupitje të madhe për çiftin tonë më të mirë për Klevisin edhe Gjemsina. Dhe afronu në mes, Tishtina çiftin e ri në rreth, afronu gjithë. Veç shumë plaka, me shumë plaka. Mos u fut në mua, mos ma dërgo më lekë, fare. Ore Luran, dy bit, apelojnë re. Ore, Ata me apelojnë. Po si, po pse kush më do bëj? Jepja një mikun Zakti, po s'ta mbajti kokën, ti qush 10 çoka po më. Ja ku i ke? Se mos shpëton goja. Do plasi si Shisha. Po tani e çat budesh blloku, si ro. Nuk ja bëj kokën me çuna, do të A, si. be. Do të se sa ja unë. Po vje mua në çat. A ma çove videon ta ustor në Po Instagram. tani sa o vllai, në WhatsApp. Do ta hedh në Instagram djalin, u martuam pas. Idhe, idhe, vlla, jepi fam se vdes ai o Kozak kur e hedh ti vlla. E kam pa shaka. Po, vdes keq fare ajo zemra. Kur e hedh Kozaku në Instagram ai e ka ëndër. o. Për Ka zotin. pas lutur. U luste më para o bajo, aman thësht. Shkoj një shifën si iku poshtë e lart. Aty e ke vlla në vend. Është marketi kesh tani. Ai, është shtova për meme, për zotin. Po ti laç i laç, ma ish Lef. ti laç i laç, e ku më shef. Po jesh, po jesh pidh modra ato. Je pidh rëpsh. Po i bëj blok tërve vlla, po lëri. Mos u merr.